pes pak doktor për këto teorit popullore, këto legendat që duhet themi ne shqiptarët na kanë shoqëruar gjatë gjithë kohës se si ti heqesh gërhimin dikujt. Sa të vërteta janë dhe sa jo të vërteta. Tani për te i humorit, po drejt, ka shumë njerëz që i besojnë këto. Ke të drejtë edhe përgjithsisht dhe pacientët që vinë, vinë si thua me diagnozë të vënë dhe me trajtim të vënë, po. Edhe me shirma gjatë natës apo jo? Sepse edhe këtu këto nuk është. Jo, unë kam fjalën për popullore. Këto atëherë përveç trajtimit të shkaqeve që sjellin ngërritjet, ka të bëjë shumë pozicioni si flen. Do me thëmë, persona që flen, si tu ashtë me kuris ose shtrir, kanë predispozit të grasi më shumë, sepse ato rrugët aerore blokohen. Do me thëmë, përshkak të forësës të rëndesit. Po, është mënyra më e zakonshme për të fjetur me shpinë? Përgjithsisht persona që kanë probleme në gëritje të avancuar e ndjen dhe vetë që natën nuk e bën të qetë, ata që janë. Dhe përgjithsisht kanë një tendencë të flen anash, sepse rrugët ajrore hapen më shumë. Edhe. E pra ju do e këshiloni që të flenë anash për të shmangur? Në qoftë se personi ka probleme madhore, po. Por që këshillat e para janë ato që folëm, sepse një personi mbi pesh mund t'i thuash flinë në qëfar pozicionit duash, pra probleme. A pra nuk ndikon pozicioni? Ndikon, por duen eliminuar shkaqet e tjera, pastaj. Pozicioni ndikon sigurisht në gëritje. Okej. Okay.